O, Bob! Ha. O, ka dal, ka dal, o Bob. Çka ke tu shtrëngu ti, sikur me konë qafa dikujt. Edhe mi pas men ti, e kishe ndreq ma ti, s'më kishe lanë mua edhe qysh ka po të thom. Me të ardhë aty, kur ta rrasin shuplakë mas qafës, ki me majtë men deri sa t'plakësh, a more vesh? Ka dal, ka dal, o Bob, se s'kam faj as unë as Kolica. E pse s'pe ndreq ti, po unë po do të ndreq. O babën për ty e kam valla. Se tani nesër thojnë Ademi s'po dike me ndreq Kolicë. E pse bre mirë ki qef me shti hundë bash qaty ku s'do? Po, a u lodhe? Jo, që kam, jo. Hajde. Ja, ja. Unë babë jam tu munu me pështu diçka që nuk pështohet. Po unë e pështoj. A më kallzon, çka ku ka qaja që po dojshe me pështu ti? Ditë sotit a? Gjithçka po do të unë me pështu. Ama babë mos u ba marak ti. Edhe diçka, mos u muno me majtë shpinë në gërb, se nuk munësh. S'po maj unë e po mun ti. E kush me majtë bre? Ti a? A ti a ai tjetri? Jo valla unë as që e provoj bile. Boll po lodhna tu fol. Qështu baba jem? Po ti qetësohu pak. Se unë po dal. E ka po shkon me? Valla po kqyre a ka naj njeri normal në katun. A nashta krejt janë si qëto. Rri more nimoji shpisë naj sen. Po unë s'kam kujt me maru kafe. Qata po dal. Pse pja zini bre jo për të madhe Florit? Ai nusës vet kafe i qiti. Po normal që nusës të vet. Pse a mos pi qet babës e nonës a? As dhomit s'jau ka kakit. Eh, fjellusha jem. Po, motër për qejfit kam ty. Për qëtë motër botën e kalli. Uuu, që babë? Fal, çka doni bani? Ama qëtë motrën tem, mos gaboni, me ma prej kështu, vallohi. Uuuu, tuk tuk. Ha. Hec, more, ti po më kallzon. Po qika s'ka faj? Kur dikush s'e din ku e ka kryt. E, more rrus, more rrus. Që që ecë. Një me babë. Për një me mos e shtrëngo shumë se kemi prish durt. A, more rrus, more rrus. Filumi ti për mend të tua, ha. Go, babën që kam. Mos e merr nga zemra ti krejt çka të pashë e çka të nishë. Anit. Po s'po muj bre babë. E di baba, se di. Po ti hala je e vogël mi bajt tanë këto llafe. Po babë, unë veç po du na me kon rahat. Po çka, po, kena me kon rahat, mos ta nim ty, mos u bë marak. Po, a pe ndihmon babës ta shtim të kolisë mrena? Po me? Hajt, dil ka pëlqen. Nanë? Ik, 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 mos më prek, mos më afro. Po veç deshta me të fol. Boll më ke fol me vepra. Nanë, të lutna be. Jo, hiç mos më lut mu. Shko lutju zojës tane. Pse be nanë? Pse? Allah e lem rahat. Po shkoj me pushu se u këputa. Veç tu punu jam, kërkush s'po m'nimon. Hm? Qa po pështillesh kështu? Ty be sen si më ka pështillë, na veç pe bëj bukën. E, a bën me më kallëzu qysh je tu e bo, se unë s'po shoh pjata tjera. Cilat pjata? Unë për veti edhe për Florin jam tu bo bukë. E për një vetë që ku janë. Allah i lajeni në veti ju dy. Pse? Çka jena tu bo na? Oj nuse, këtu nuk bëhet bukë veç për dy vetë, kurrë asnjëherë s'ka ndodhë kështu. O, ka kapërcy ajo ku mati, oj non. Qysh më ka kapërcy? A veç ju dy jeni tu jetu këtu, njerëz tjerë s'ka, a? Jo, more ka. Po nuk ju bëj bukë atyne. Do me thonë ti e paske vnu synin edhe sofrën me ma da, a? Jo, veç po du me jetu si zog i lirë, kurgja ma shumë. Qysh po jetojka ai zogu i lirë? Po, qe për shembull, me hangër bukë veç me burrin tem, pa m'i numru kërkush kafshatat. Ngom krejt që këtë. Tanat mujsh me bo. Ama me gatu veçmas harro. E, ku me gatu sipas teje unë? Hej, a je më veti ti? Në këtë kuzhinë nuk ka vend për dy sofra. Ose hamë bashk, ose hiq. Qysh tash ti je tu menu që munësh me m'shti mu, mu ul me hangër bukë me juve me një sofër, a? Jo, mor çfarë. Hiqmi këto pikturit ma shpejt. Mos i prek, more! Merr vesh. Këtu nuk ka vend për dy palë enë. Nuk mundesh me ba çka të teket ty. O, nuk janë tekët e mia këtu, nuk janë. Po ti nuk po më don mu, qa po pret tashti? Unë me ardhë me një sofër me ty mu ul, a? Boll moj ma mos ma luj viktimën. Boll. Qa je tu bo, more? Mos gabo me e prek se ti për mas po dike kur është bo. Do me thonë e nale, a? Po, largo. Po tash unë jam tu e ditë se çka ki ti. Ti jo veç fjalën, po edhe bukën je tu deshtë me ma nalë. Edhe, edhe je tu deshtë me m'nda me Florianin. Mos meno që s'i di unë, nuk jam budall. Qa bon ti me burrë tandin? Ajo është tjetër punë. Bukën kërkush s'është tu ta ndalë. Ama ki me hangër me qetu krejt neve. Bashk. Ndryshe s'ka. Ane, qetash bën çka dush. A, mos harro që unë e mënyrën tem kom e gjetë apet. Edhe tjetra, ruje veten se ka me të shku tensioni n'hava. O, le të më shkon. Ama as ti s'ki me ba tëndën. Ta shohim. Ti vetë ma çele rrugën, mu bo nervoz njet s'e kam. Ma nale bukën, po unë tash të kallzoj qysh e nxjerri bukën vetë. Me dek unë njet s'e kam. Ja, çka ishe ti, çka ishe. Je mësu edhe po don veç qështu ti. Qashtu jam mësu, edhe qashtu kam me jetu. Ti djalë më ke marrë. Pa i ty be sen tjetër s'ke mujtë me ba.